جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. نسنيوني تنتان دون متموت. Ose je në betejë, ose jashtë betejës, dhe njënë e thëtë po du me të mytë. Në islam, në shëriatin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, i lejohet që kjo, a i lejohet që kjo, me thonë që po mërë hajde me tëmë. Nuk i lejohet në shëriatin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, në dinin e kompletuar, në fejnë islamet e kompletuar, kjo gjë nuk lejohet, kjo është e ndalume me vepru kështu, por çka e ki obligim me jakthy, e ki obligim me jakthy. Po këto do të se kjo është shumë i devijuar kjo pjesa këtu që mendojnë që në islam po, në islam do të ta hënë çikne edhe kthea foçën tjetër këni. Ose po do më të mirë pa të më të mundë edhe familjen të më merrëndë. Kjo është keq kuptimi i islamit. Ndërsa shtohet pyet, a në islam është e ki obligim? Me, nëse ai tenton me të mirë, nëse s'ka me të tjetër me tërheq, nëse s'ka me të tjetër me largu, atë personin që padon me ta derë gjokun tantë, s'ko me të tjetër, me lajmëru në ajkanë, me lajmëru për shumëll ato sigurin e vendit që thujnë, ose muslimantë të tjemi të heqë ma qofës që thujnë, ose të shka kështu, nëse së shmundësia heqë, atëherë vetëm se duhet me mbrojt vetën tone, vrasje me vrasje, atëherë e vretë. Dhe në këtë rast, nuk ka nevoj bile, as me pagu gjokun ati njëriut dhe as nuk ka nevoj me shpagu ato e as mu dhe gjoku i tip se e mbyt ato që deshti me të myt ose me mbyt ato që deshti me ta marë pasurin tënde ose deshti me ta marë nderin tënde ose familjen tënde me ta mëngusin derin e familjes tënde ose deshti me ta dhe gjokun tënde kë nuk lejot me të hajtë banë qka dushti por ne i përgjigjemi. Në islam kështu, e shtohet pyetja, e pse Habili nuk ju përgjigj? Pse Habili kështu nuk veproi? Por Habili i tha veç, atëherë më të thonë ti, më të mundë nuk ta kthej ty. Ato që e përmenda, se në fin tonë është kështu, po e tham për vetes, po i bëj argument sa më javë ngulit në këto. E para hadithi që vjen prej Ebu Hurajres në koleksionin e Imam Muslimit, në Sahih Muslim që thonë, thot e një njeri të pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem dhe i tha, oj dërguar i Allahut, qka thu ti, si mendon ti, nëse njani vjen të kone dhe dënë me mamar pasurin time, vjen të kush edhe dënë me mamar pasurin time, pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, tha mos ja jep, tha oj dërgu mi Zotit, e nëse ai insistën gjithqysh mu mamar pasurin time, bile, edhe, këshyr edhe lufton me mu për mu ma marë pasurin time, tha atë lufta dhe ti me ton. Pejgamberi tha atë lufta dhe ti me ton. Oj, dërgumi Zotit, e nëse une duke luftu, aj umbyt muë, tha nëse të mbyt aj ty, ti je shahid. Tha nëse une mbys aton, e nëse ti mbyt aton, aj është në zjarëmin e gjëhnemit. Për këta halep për momentin e pëse kam dëgju në disa vendet tjera të botës, që nëse për shambull djene hajdut, edhe vjen shpintone për me të vjedh, të na me sot i s'ka ndryshu hale, regullion shë edhe të vjen me të vjedh i të me këshyrë, bilizban edhe me më shukonve, me athyne e komensit të në komensimet pa dit. Ndërsa me regull me sot i në do vende, on shë nëse e zonë shtu ta marë pasurin tone, tone në bashë, vjen me ta marë pas një të drejt, atë edhe nëse e vretë s'ki përgjësi. Ta që një finktoranët këto e din ma shumë. Argument tjetër, on shtë hadithi që vjen prej Sa'id ibn Zeidit, që është në Tirmidhi, Imam Nesai, Ebu Davudi, edhe Shekull Albani ka thonë që është i vërtet. Thot një për njerëzve, ose thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot, kush vëritet duke e mbrojtur mallin e tij, ai është shahid. Kush vëritet duke e mbrojt mallin e tij, ai është shahid. Wa man qutila dun ahlihi fa huwa shahid. Edhe kush vëritet duke e mbrojt familjen e tij, ai është shahid. Wa man qutila dun dinihi fa huwa shahid. E kush vëritet duke e mbrojt fenë vet. Fenë vet, nëse përpiqet ose duke e mbrojt fenë e vet, ai është shahid. Wa man qutila dun damihi fa huwa shahid. E kush vëritet duke e mbrojt gjakun e vet që po don me mi dikush, edhe ai është shahid. Dhe hadithi thash është sahih. Ndërsa punat e pasuria bile
Shekull Islam e ka përmend Ibn Taymija, e ka përmend që edhe për sanin e më të vogël, do ky është mendimi i shumicës. Edhe për sanin e më të vogël, nëse vjen më tamam shtëpinë tonë, nëse vjen më tamam një pasuri tonë që është e jotja, ju qini që keni hisenike bashkë, hisenik, po bashkë e jotja që është. Nëse dhe sanin e më të vogël, nëse vjen më tamam dhe mbron, dhe ide dhe gjokja ati s'ki përgjithsi për atë njeri kur gjohan. Kjo është mendimi i shumicës, me prej arsim ka bon një mendim të disa ulemavët e medhebit maliki, kanë thonë, ja, nëse ona i teshe thjesht e sene, ka thonë, nuk kemi të dejt me mytë, edhe pse s'është i sakt kjo mendim, po i sakt i është mendimi i shumicës. Po fillimisht, para se me orë deri të kjo, para se me orë deri të kjo, më duhet mu përpiq me morë hopa para se me orë deri të vrosja. Hopa çfarë? Njëherë me thonë, me këshilu, më mërë të t'ju zotit, ki frikë Allahum, qysh pa të mu më mërë pasurin, qysh pa të mu më dirë gjokin tem, qysh pa të mu më ngusin derin tem. Fillimisht, me këshilu personin. Pasaj, nëse smerëvesh me këshila, qka me bo, atëherë më paq në i musliman rejthit, me thonë, ej, këshirë bëhish ma qofër, së tonë se s'po kryet, hish ma se... Që pa dënë më ma shkel nderin tem, e pa dënë më mor pasurin time, e pa dënë më ma derë gjokin tim pa të dhejtë, ishme a qofën mushi. Nëse asë kjo nuk është, atëherë këshyret tek ata që mbojnë rendin e shtetit. Këshyret tek ata që mbojnë rendin e shtetit. Dhe atëherë nëse edhe kjo së është, atëherë nuk ka më të tjetër, vetëm se me mbrojt një për këtyne që po i përmendi, me mbrojt. Për ty në hinë dhe gjokë, se përsta e përmendim këto që përmendi, atëherë nuk kombe të tjetër vetëm se ajdën me të mytë në bytë të ato. A më fillimisht i merë hopat e për, ma përpora që i përmenda. Argument për shto hadithi që vjene në Sa'i dhe Shekull Albani thëtë se hadithi është i vërtet. Thëtë një njeri, erdi të pejgamberi sallallahu alaihi sallam dhe i tha, ja Rasulullah, tha, nëse vjen një njeri edhe dënë mu ma marë pasurin time, qka t'i baj? Pejgamberi tha, kujtaja Zotin atina. Demek, në të kuptimin që thë ki frikë Zotin, qysh më mërë pasurin, këto hinë edhe të tjerët, qysh përdo më dherë gjokin tem, qysh përdo më ngusin dherin tem, e kështu më rrë. Tha, oj dërgumi Zotit, e nëse une e këshiloj, po smervesh aj. Tha, nëse ti e këshilon dhe smervesh, këshur, nëse kina një rethit prej muslimanve, kërkëndihim, prej ti thë, hej, këshur ndihmanëm të kënjiri hishtë në qofës. Tu po i tregon pejgamberi metodat para se me orë deri tek gjakderdhja. Para se me orë deri tek gjakderdhja, se gjakderdhja muslimonin në veçanti është e mollëshëm. A më këtu i vjen anë e kam e galluar vetëm se në gjumot e ashme nashta. E pasa i tha pejgamberi, sërësëm, i tha pejgamberi, ja Rasulullah, po nëse s'ka mas musliman rejthit, qka të baj? Tha këshyra atëherë kush ko sultan, dhe më thonë ata që e mojnë rendin, ata që mund rendin e shtetit e që të na parafërsit të na lunë rullin për shambull policia vetëm se tha, ata që mund rendin e shtetit tha i dërgum i Zotit e nëse ata janë largë në s'kam pun me ta aju ka tek po vjen të onë mu ma morë pasurin ti me qka të baj ta pejgamberi lufta tha atër për pasurin tonde nëse vritesh ta nëse mbron e mbron pasurin tonde nëse vritesh je shahidi i ahiretit je shahidi i ahiretit. Apo e vërin së fa vlerë e mollë? Fillimisht vajgjep, thash në fillim. E pasaj, shahidi ahiretit, shëndëmon shahidi ahiretit. Në ahiret, i merë dispozitat e shahidit krejt. Në varë nuk pytet, ditë gjykimit palëgëri, nuk e pytë Allahu ditën e gjykimit, e atë shpëllimit e shahidit që këna përmen. Krejt i merë, me preashtim se në dunio, i lahët gjenazi dhe i falet namazi, ndërsa për shahidin e betejes, nuk i lahët gjenazja dhe namazi nuk e kjo obligim nja falë, nëse e falë, s'ka problem, një mendimi ma Mahmedit dhe Shekull Albanit, vetëm se obligim se kjo asë namazi nja falë dhe vërruset në vendin e betejes. Ndërsa, kjo shahid e ahiretit, nëse vdes duke mbrojt gjokin tanë, edhe nderin tanë, pasurin tanë, atër je shahid, i ahiretit, krejt atu vlerat, edhe gjunohet mu të folë, krejt atu, i kite ka Allahu azze wa gjellë.